Qemi njerëz nacionale, su këthim që kjo është epizoda e 4-ta, e 3-ta e 4-ta, e 4-ta e qëtyne intervistave slash freestyle-ave që po i bëj halosi kum lon në i far emri epiteti emisionet, veç po vazhdoj, po thirit ftum prej sferave të ndryshme, fatkecisht, fatmirësisht për mu, fatkecisht për juve që dënim e mpo në diskutime edhe me njerëz tjerë, figura politike, publike, prej sferave tjera përveç artit, edhe kësa here e kjena një artiste, amo e kjena një artiste, unë jam fan si qësoj artiste, e thëm me plët gojën kështo, qëre, ti thu Elvona Gjata, unë thëm Rina Bolaj, ti thu, s'pëdi, Kida, unë prap thëm Rina Bolaj, ti thu Ronela Hajate, unë thëm Rina Bolaj, ti thu Dafina Zeqire, unë thëm, nejse, që to... Dafina Zeqire. 50-50. A beden, që to jena 50-50. Rin, të falenderoj shumë që ke ardhë. Faleminderit shumë për ftesën që ma ke bo ma mëte. Po, shumë mëte. Su bo puna, dhe ti ke pas musafir në nënstop, nënstop, s'na ka rakë shtu. Që që patëm tripe në në shkruva në Instagram e kopa live, do me thonë, ta shajte pishkruj në Rinës, se dhe isha me bo që të podcast, me nisë, me podcasta, edhe shkova me i bli perdet. Edhe thash të bëj story, edhe që atë sanë, në gjithë sanë, me mujtë edhe me famë në tamë, kur dalë me shëtim, me bëne i varë story me të. Thash të bëj story, e kënë, më veqin të në kohë, në kom për dënë mësafer të parë, kush po vjenë mësafer i parë, unë kisha qef ti me të posë të parë, ndo me thonë, edhe të shkruva në Instagram, e ke fati. Po, e kom pa me njëherë, a do me të regu diçka shumë weird, ha. Ti na është ta më nëshë me thonë një të rajt, amo une, një dit para se me më shkruti, une e kom ditë kush je. Apo, a? I swear. Se une nuk këshyri hiqë sa, ndo më thonë, qa po të bëjmë me televizion, ose qa po di me gazeta, lojme, nuk i këshyri. Po, ani, se së është që jam big deal në isa, në ne? Po, veç je bo big deal, po më dogët me një herë, si e kom ditë kush je direkt gjithka të shisha. Apo, a? Po, gjithka, dhe, gjithka, gjithka, ke... TikTok, Instagram, non-stop. Apo, a? Edhe thëjsh, afu njere? Qa ka me thonë kë për mu, mëre. E ke po, qa kom thonë për ty? Po, thank you. Rude dhe soft, a? Po, rude dhe soft. Edhe, oh, hey, edhe rude dhe soft. Ja, dhe të me lëshurin. Ja, kjo, o, oh, zot, o, oh, qitë kong, unë e famna jam e dashurojna, do me thonë, të në ku, unë jam shumë fan si R&B's, rin. Po të na nuk është mungën një farë shpirë të R&B's, nuk menej që ka artista që ja japin hakon këti genre, dyqysh, do me thonë be kejt më umor me hip hop, kejt më umor me muzik që është popin, abeden, me na vynë edhe një great R&B singer, na vynë një pop singer, abeden, së përdi so po bajtosh. Jo më ka të kuptoj qa pëthu, për R&B nuk mundet me knu dikush me bot diqka si R&B tash, për momentin që tash jemi të knu me mikrofonat studios autotune. Mhm. Ma përpara R&B kur kam bo e kam bo zonin pure. Mm-hmm. Edhe i kam bo 4-5 zonë ama sa ne, apo din ato po, harmonika. Ato më rapa ta shere. Unë i bëj që ato, tash i bëj. I bënde për sa ta. Se e kom gjeta të stilin teme dhe I think that's me. Apo din që ajo është po, për sa ta thash unë jëmë fanë si jote. Edhe producentat kur të marrin studio gjithë ma bojnë. Ti kom qef me të pasë në studio se ti i bën qëto zona pa pas nevoj me të regu qysh me bo që të zo. Mu më vjen natyrshëm. Nashta që edhe puna shkollës muzikës që i kom su atje sak nota që shduhet. Mm-hmm. Po, I like it, më pëlqen që shnije, dhe më thonë, kur të bëj, thëm, jam happy me vetën, që jam të bu diçka të re. Bravo. Diçka fresh edhe diçka që njerëzit tjerë, nashta krejt, s'kan me kop, s'kan me dosht. Mm-hmm. O, që kjo është pjesa më rëndësishme. Pjesa e mirë e popullsis tonë, e pëlqenë. Mhm. Që ajo është pjesa më rëndësishme, të paktën me të pëlqy, me dashë që ato që jetu e bo. Unë e po ta Kidën, herën e fundit, ke te intervista s'diat ka robë, ndohët jena në Instagramun e te anë. Po, po. E po ta një reaction, Kida tha që unë e s'ngëj, që ka bëj. Për mu që ajo është disrespekti maj malë që më nëshmi a bo fonësave tu. A bo kupta, nëse ty sështë të të pëlqy muzika jot, nëse si e të bo muzikë që ty të pëlqen, që shpo pret. Do me thonë ti jetë të i disrespektu audiencën tone, të ju qitë sanë, cilat ti maspori nuk ingën, nuk të pëlqenë, edhe jetë të e fid qatë kulturë. Së di, nashta Kida ka dosh me thonë a i sanë tjetër kështut. Po dhe nej, se ti tash e ki kolege, po, edhe, e dosh... është
nice, apo din me mu sillet shumë mirë dhe është një farë energjie mirë me to. A din që jom kënaq me to kur ke këto. Po se është e mirë. Ti për edukume, ti për portoke, i merr ke edhe kritika në sportivitet. Po, ti për e but, ti për e let, mirë po tani po dallojnë sanat. A vëden, raporti për personal. Se që tani në intervistë tani më mundohesh me thon diçka të mirë. Mund e mendon edhe më herët që më thon, po pak, apo, ik. Apo, a ndodhë sa jo, po, a di qa e keqja, s'kini faj edhe jo, ka njerë se ja unë zirën pëj kontekstit. A beden, për shambullon e ti që të mujna me folë 2 ore gjys, gjithë qka, e ti me pos një 30 sekëndsh, ku e name drop, ja përmen e emrin dikujna me nej konotacion pak negativ, edhe të nëzirën, po, ak nej 5 minuta ma herë ti ke folë mirë për të. Po, apo kupton? Edhe del veçaj 30 sekundë që shkon viral për këtë pjesën tjetër si janë kërkojnë. Kështu që e vërtet është. Ju kuptoj tepër. Bile një artiste që e kena pas, lëp ke me kom prezente gjatë montazhës kur të bojna. Se kish marr trauma pe gazetarëve tjerë që shto veç të nxerr tripa, apo den ka 15 sekonda jashtë kontekstit për një intervistë që është 3-4 minuta. Nuk ka faj. Edhe pse mos ma kani fort kur e kom boj intervistën I talked my shit, edhe kom meqë në shpep, vishë kër e kom pa, kur ka dalë intervista. Po dhe, po je, qështu kur je sigur në vete, edhe në që ka bënë, abeten, tani kur ki probleme edhe, se cili i ka demonat e vetë mrena që i luftan, mas nej, që ajo pasiguria transmitohet në gjithë sferë. Pasiguria kryohet me mosh. E vërtet. Po më dokët, kur t'je ma e vogël, nuk t'anin, je rebel. Si t'ja nis me i bo 25, 26, 27, ja nisë të i overthink shumë senet, edhe thu jo, që të jënë... Qysh një është që tash krasim e se te e ki një karirë, ko gjatë gëllë pak vjetë ki, o te për më të jenë s'kenë, te e ki atripe në në të kumpon të x-faktore. A vëdhen, te Alban Skendera, ja tje te për më të jenë konë dhejnë. Wow, sa më të jësë më ka pyt dikush për x-faktor njëre. Po, apo, atë kam pyt ma herët, a? Më kam pyt ma herët, po... Po të refuzojnë ty aty, Albani po të bënë ski talent, a që po të thëtë? Është pakon një farë tripi aty që më pa qitë komplet. Apo, a? Kom pas me kënu një kong tjetër, edhe tash ku me dit është habit produksioni aty, ose qa po di une, ose thjesht kam pas shumë njerëz dhe s'ka ndash me marë. Apo, a? S'po di. A qa u kom bre, ku e kom telefon? A, lëshojna? E këqyrëm? Okej. Okay. Ajde, të këqyrëm. Alban, Rina, qysh me lyp? Rina, X-Factor. X-Factor. Asi veç fjallë të kyqe. Sa e vogël jam kon. A është që kjo e para? As të s'po shishe largë. Një të tre pe kom në dhe hone. Jo, ta bonë, në zdi është po ajo. O Irin, kur pe shof vetën, ka njerë një intervista, që shto... Që e humë në pas në vrejt. O, a jo? Jo. O, po kërën që po mdo këtë vetja. O, motra jam, a bëkja a je mërë normal, vënoj syzat, vënoj nej por thjerëza, nej trep, që shpë piros, që shto. Që? Skadër, ma natural, që... original. O që ata dhe, dyqysh që shto ja më ne, o las, po më i me fejkerat, me vënu tash, me dalë, më ndreqë këto, më pucit, po ma shojnë edhe veshjen shumë shpesh. A ki që si probleme? Veshjen, at... gjdo dit. Apo? Gjdo dit. A i ledzon komente të rinë? Mami i ledzon edhe mi qanë screenshot. Apo, a? Edhe kishët, jo që se mërë najsa. Andikon? Nejsan, ja. Andikojnë komentet? O, nëse i shkon ai, në thashe dhe ma herët, i shkon ai komenti një njërit që din mi lidh fjallt. O, dhe. Na është ta e kësha marrë ofër zemrës. Pa gabime. Po, me pik me presje. Pa gabime, abëdin. I kësha marrë ma ofër zemrës, na është ta thomë, okej, okay, na është ta president, është kjo, është... Qa po di? Apo vjen që të balj me ma ndresh? Din ma mirë se unë. Po, ashtë i qare. Amo, kur isha do komente këtë, kështu thomë, fuck it. Amo, unë menaj që kur ledzën shumë sene negative, dyqysh, edhe pse ti je professional, fillim si je, i merë over zamrës, po me kalimin e kose, kuptën që je figur publike, edhe është një qmim që kime pagu nga të qenurit një figur publike. Po. Mirë po, kur ledzën të në kohën, a menën që në subkoshiencë, ty stani në realisht, po të metë energjia keqe, a besën energjit keqe që mund me transmitu, po. A vëden, që mëj me të shtion e ti që përmene ma herët, ma ka njep një frekuencën, thash. Frekuencën. Jam frekuencë ma nalt, thash. Po. Nuk po du me Roma poshtë. Me Roma poshtë, fix. Po, dikush... na, edhe muzika është frekuencë, na jemi energji, komplet që tu në, që sa jemi, na shatë dikuj t'jep energji pozitive,
dikujt i jepi energji negative. Ta shumë nësë mëjme ja... Në varet që shje ti, në qëfar nivellit ti të energjis je. Nëse ti e happy për vetin, ki me kon happy për mu, kemi me kon dytë pozitiv. A nëse ti e annoying ass, motherfucker, ti ki me kop catch. Se unës jam real. Op, a shqicore. Që kjo po mbuva të është? 100%. Që kjo? O, që kjo? Jo. O, qa dull mëre, Kika. Kika is my love it, e ke kësjur Kikën. I kom po do... A i ke po? Po, I love Kika, mëre, na desëm për Kikën. Si modelizëm, a diçka që po... O, ajo kresori, a... Qa to e kom po? Ajo është nishe, ta mëna, to e kom... Me kom foto e kësha mojtë më ropa, qëto. Po është gjerem. A është që kjo? Qëre? Po, a më të është... A, po që? A, ku ka si... A, krejt është, a së është edome, a? E di që është, e di që hala jam është, a jo. E kom po make-upin vetë, 12 vjetë. Një me, a? Hej, a më në të mjallë që u zonin, diko që to, a lel? A jalë që një zonin dikush... Sa shumë jam tut, ka... burem, se sa... gji i den. A po, a... Shumë jam pa tut, shumë. E qa u konë, pëse e kishë emocion? A di qa u konë ma fani. Ma fani u konë që unë e hina në skenë dhe përja bëj, thash, unës kjo marrë me fitu. Ko marrë me fitu eksperiencë. A po, a... Diçka që, se di që shumë ka ranë mendë, mu me thonë atë sen 12 vjetë. Po, a... Thash, ko marrë me marrë eksperiencë për muzikë, se më pëlqenë muzika. Oh. E kryva o në krejtë për ma bënë Albania, nuk e di ko shta... Hajde të kësirëm. Ti tha për do kështë s'ki eksperiencë. What? Po... Rude. Qa thash? Rude, fuck normal, se laj... Ej! A mund të këndosh diçka tjetër? You can see my heart. Kështë kjo? Hala jamë. No, you can see through my chest. Tu bënë që nuk e eksperiencë. Kishe mungesa, intonacioni. O, të paska. Kishe mungesa, që ka tha? Intonacioni. Okej. Pate, problemet të teksura me intonacioni dhe intonacioni është baza e këntarëri. Do me vonë? Po? Kjo kje po, po e mirë. Qështë bu një muni kjo, refuzime, se është një farë që ajo reagimi i po, ekspozimi i por, kur del dikun që të që dikush tjetër përveç familjes tone. Hera e parë që më ka po dikush tjetër përveç familjes, ukon skena në X-Factor. Po, e qështë e përjetove, a ke e shtirë, tu je marë parasysh që i ke po zveç 12 vjetë? Është konë shumë e fështirë me të regu drejtë, edhe ka pos shumë bullizëm në atë kohë, sa jam konën atje. Ka pos, dhe më thonë, veshje, qa ke vesh kështu, pse e vesh kështu, ti duesh me vesh diçka tjetër, unë e menzi i bëjsha paret me shku në Tiranë. A po, a... A po kuptan? Se je konë ti në qatë kohë, je konë në gjendje kështu... Se mi konë gjendje të mirë ekonomike, apo dhe... A jo, a? Jo, para me ndohë dashtë babi me marë bërqë, për me mqu mu në Tiranë. Të që kjo, X-faktorit? O dash me shku një 10-15 herë para se me dalin skin. A po, a? Edhe pse kom shku së që kemi bo najsan, kështu interesant. Po thjesht, më pelqen që e ko marrë guximin, 12 vjetë, 13 vjetë se disa jam konë, me shku me një vend që ti e dyni, stogo shumë vend i vogël. Edhe me shku prej stogo në Tiranë o konë, ku ke shku? Big deal, a? Big deal, o konë. Edhe një fmi me shku atje veç vetë. Edhe më ka jep shumë forcë, nuk e di pse. Më ka jep një farë, në djenje, asë një pikë se ku marë negative që më kanë thonë. Hiq, është e çuditshme. Momentin që më kanë thonë, jo, une, jakom nisë, e kom kap fletoren me mësu për shkollë të muzikës. A më nëshme, a e kështë konsideru si pikë nisë, e kështë të mos të kishë ndodhë që kjo për shambull? A me nënë që ishe kone, kështë posë që të energji që dashni alo për muzikë, ose a me nënë që i kështë në shku sene, që shto që kanë shku për ty, se qysh po ma përshkru në të ishëm moment definus. Se di, nuk e kisha dasht në dryshe jetën te me prej që atëherë, abdin me thonë qa nëse si shka shku, ose qa pse kom shku, apo kuptan, së mune mi ndryshu edhe së di qa me thonë. Po dhe, po mos t'ishe shku, për shambull, a menon që kisha vazhdu me muzikë, po du me t'pyt. Apo menon që e kisha pos... Së di. Nejse, s'ko ka konë qa që pik definuse, që kjo... Për ty, që është po e shë? Për mu, së konë kur interesant me obo famous. A jo, a? Kur asë njerë. Se keme nu si trep kora, kështu me... Asë njerë, hiq. Ndo shta pak, kështu in my head,
E kom menu vetën në për skenat mdhaja botërore kur jam kënë e vogël. Apo? Para televizorit të kënum këngë të Adelina Ismailit. Në shta e kom menu vetën. Op, ti kia dhe duet më ta. Op. Op, nice. Ki... Për mu kënë shumë, shumë, shumë se animat që ajo që ka ndohë me Adelinën. Fonë se... E flakta, normal, në jo kretjena rritme. Jo veç fonë se s'kemi pas qka me ngu tjetër. A shqicore. Apo këmë të ne kemi pas një div që kretjën kënë krenare me të, edhe i ka pas kënë shumë dance, ja pëdin. Op, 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 e ka revolucionare u kënë Dafina, Adelina. Edhe Dafina dhe Adelina, dyat dy e kam bohë. E qa kesh du të pyto është pikre që kjo, kush me nënë që ta është i prej grave në industri që e koqat statusin që mund është me këqyre dhe me thonë, hej, që kjo është ondra e se cilit artist me mri që të ekspozim, që të audiencë me post që të impact. Kush është aktualisht në industri të unë që është? Me punu fort si Dafina. Dafina, me punu fort si Dafina. A punën shumë, po menëm që është tepër, a lypë shumë punë profesioni juvë, a lypë pak edhe natyrshmëri, spontanitet, përkushtim, kur është i nevojshëm përkushtimi, e jo me forcerat. Me tërmen. Po, tamon. A qysh kanë, se unë se di heqë, qysh është tripe, se ka njerë menoj që edhe me mumunu tepër shumë, tani e reflektën që atë sanë edhe janë nisë, nuk e japë qatë. Që to që a këtë doshtë. Duhet me punu, po të njëjtën kohë duhet edhe mos me harxhu veten. Op, e qysh me mujt, qysh me balancu që të sanë, kur me dit me reagu, kur me dit me punu, kur me dit mu të tërhek pak, se u bo e tepërt, jo me ekspozu tepër, që unë pekom që trep me TikTok, që ta është me, abeden, mu unë pevrej kur po mdel TikTok dikush të në kohën, sa do që po më pëlqen fillim, mas një kohë e pjanis po më bot bajat, po më vjen mu nem pak prej sa ti. Sa ma shumë që e këshyrë, normal që të bot bajat. Po dhe, që ata dhe po dhamë, po ku është tripi që ti me balancu që të sen? Menoj që një artist duhet me mendu heq, duhet me qitë kongë. Apo? Menoj po që duhet me qitë, si djet. Po dhe, amo edhe kur të vjen mu tërhek, mos me qitë, mos me qitë. Po, unë e ku mbo që atë sanë. Bravo, bravo. Që të vetë kom punu shumë, ndoshta vitin tjetër ja fusë pa uzë, abdojnë se së është shumë e rëndësi me mu, për mu me bo pare me muzikë. A jo, me qka mirë është i përveç muzikës? Ka gjeneron, a e ki muzikën burimin kryesor të ardhënave njëtë? Muzikën e kom burimin kryesor të ardhënave. A po, okej. Po, ta shedinti, na kemi Spotify to digital stores që janë, që paguemi prej tyne, edhe kemi koncertet. Për mu, për shembull, që se kom pas heq dert për koncerte para shumë, para 3-4 vjetëve, jam kon kulmin e karrierës, edhe kom thonë, s'du me shku në koncerte, du mi nalë krejt koncertet, për arsye që mbojshin shumë dam. Kështu, mentally. E ke thonë, pse të bëjshin? Më kam bo shumë dam. Unë e për veti, për herë të parë, njëtën temë, kër kom dalë në klub, kom dalë me performu. Para se më bo e famshme, unë s'kom dalë në klub, s'kom shku. Jam kon shumë e vogël kër kom hije dhe... Op. Edhe normal që s'na kanë lënë prind, s'na kanë lënë babi, që jam shumë thankful për qatë sen. Se tash me bo një pes... Me në kloba? Jo. Okej, okay, po dhe normal kalon. Nëse i underage? Jo, s'na kanë lënë, jemi kon underage. Po... A e ka ditë shumë mirë, unë ma për para kom mendu që e ka gabim, po tash e di që e ka mirë underage, unë edhe në koncert kur jam, kur shë underage, thëm, ku i kam prind? E di që kanë arë për mu, e di që mdoj mu. Është tepër e rëndësishme që kjo, mas pare, do të më mojtë për gjithës për institucioneve për kace, menagjmenti edhe për onart e klubeve, po edhe artistit, këtë rast ty, e kini farë përgjithësie me raportu atë sen. Po, kërtesh... edhe kom dosh me e thonë që të sen bash një intervjist me ty, se e di që me ty muj me folë si, op. Jo si gazetar që po i lezëm pytjet me mi thonë. Asë njëherë se kom lezëm, tri fleta janë dërreqët. Po me nej tri fletat printu me besor ta zdi që ka shkru producentja, po let's go with the flow, be njëri s'ko nevoj me kon, sa shumë edhe në WhatsApp, kur faljam. Foljam që ka të na folët, dyqysh, a beden, s'ko këto i marë, a dim pse i marë këto, se di energjia e intervistës ka kom me shku, mund me kon off, diska, edhe e ledzon ai pytje. E ledzoj pytje në më dzirë. Po. Apo kupton, kur jam se ka njerë edhe vet njëri, po jam pikon 5 tobat qelt njëjtën kohat. Ndodhë që kësan? Po. Mi pos... overstimulated, po më do këtë të thojnë qaj saj. Po,
fix, kur je, për shambull, jetu më folë të qështo, edhe unë për një moment shkoj si qështo, jetu më ndu dishka edhe tjetër. Edhe kejt jetër ka tani këthena, tani unë ka panik që jetu më folë, nuk jom të edit heq, se unë ka ik një pjesë të për e rëndësishme, kanë me matesh tash në komente, ADHD, jo, është shumë normale, shumë normale kur jetu punu. Ndodhë dhe ty? Ndodhë shumë, më ka ndodhë në koncert. E qka kem të folë për që këtë, po du, kom pas me folë me ty në intervist? Që kjo është, që mësme i lonë për diskoteka, në për klube, fmi që janë underage. A ka shumë raste, Erin? Tash, qyre, të one, ja ka njës me mdasht ma shumë edhe moshat ma madhore. Edhe sështë më kara shumë me i pa fmi. Amo, kur kom shku me një koncert jashtë, po e përmendi emrin ku është konë, se dihet me njëherë, e kom pa një fmi 5 vjetë në klub. Wa! Më ka dalë për para qëtu që. E pse mëre e kina na këtë kulturë? Pse, nuk është dasëm njëri, nuk është dasëm. është koncert që është të performu një artiste që në Instagram në ashtë pak provokative. Ashiqare. Apo din, duesh me dit, okej, unë jam që kjo që jam, but take care of your fucking kid. Ashiqare. Apo din, nuk është puna e me më kujdes për fëmin tënë. Për që a tha unë menoj që jena shumë larkë, si shëqni halo kjena shumë progres me bo, me ndërmor hapa të rëndësishëm, na jena halo në periudhën e vedisimit, shëqni tjera jenë periudhën e kanë kalu tranzicionin, jenë tash në fazën e pranimit, edhe e imbrejsin këtë loj qasje, mirë po, a ke po video ki për shambull Justin Bieberi, kur i ka post 16 vjetë, 17, 13 vjetë, që se lojnë me hin klaba, apo kuptan, është strekt rull, është rëzik, vjenë Rina, është për shambull artistja kryesore e natës, është headliner, Rina e merë qikën e agjës, po ka qef kjo 13 vjetë, apo kuptan, e merë me vete. Ka, që asë i rastë. Me Rina në kjo. Jo, mërë, së është me Rina, së është regull. Apo kuptan, së po foli për Rina në... Ta është të unë zirë që kjo 30 sekundë që të shku në TikTok viral dhe me këte ke po. Veqë e mora si shambull. Hej, Rin, me të mëre, o po excited, jam që kena me ngu bashk, që të sanë. Hajde. A, qëto, okej, me ndova që ato trenë. Ja, ato ma vonë, elqojna. Edhe spoti është shumë sexy. Shumë është dalë nice, komplet. Unë e shë si art. Apo, po, shumë art është. Menoj që është pak provokative, po nuk është... Jo provokative, elegante është. Elegante, po. A beden, jo provokative, vulgare. Po. Edhe këtë tipi shumë artist në ftyrë. Shumë ftyrën e... Ta po, për spot. E kom kërbu jo një djallë. Jo ftyrë e pome. A beden, ma herët. Hey, this my shit. Djema. Edhe rude edhe soft. Mrena kodhja shtuhet. Ti unë lune dhe më qëtë zan. You're so good and so bad bad. Edhe rude edhe soft. Mrena kodhja shtuhet. Ti unë lune dhe më qëtë zan. You're so good and so bad bad. Vesh për ty shumë dhimet koha e as lekt. Me kërkans jam si me ty. Unë e vesh mas te e lu i kejt. Shkina fërti sigur e mdi. Ty ti dhot të nëtë se i meritan ti. Kisha komu në kitu atjo. Edhe si s'kohon. Komi put të nëtë dhe komi ti dhot. Me ty s'ma the larkësia. Nina më mirë kur t'kohon. Pa ty ftoft e rësiro. Pa ty put të nëtë dhe komi ti dhot. Me ty s'ma the larkësia. Nina më mirë kur t'kohon. Pa ty ftoft e rësiro. Pa ty bashmi nuk jam. Edhe rude edhe soft. Mrena kodhja shtuhet. Ti unë lune edhe më qëtë zon. You're so good and so bad bad. Hey, edhe rude edhe soft. Kjo pjesa ku je. Që kjo pjesa që është si uj, si glitter, te për nice bre, edhe frizurën e kive që je on fleek, perfect. Ta mën mdo këtë si kësi spoti R&B vita kuptimin pozitiv. Po. Aden që e ka pos atë shpirtin, atë
Shme von, atë vojbi, u pat kriju një farë vojbi generali R&B's 2000-at e hershme, 2005-at, në vakten e Asherit, R. Kellyt. Qaj është vojbi jem? Fode, qa ta në thash ma herët, ti ma jep qitë vibe që kërkush tjetër nuk ma ka jep ma herët, soj përket qitë i zhanri në Kosovë, nashta Orta Bajrami, nashta Orta Bajrami në fillim. Fiesta tash fillon, djeli na frek... A veden, kure ka pos... Ajo e para është që... Që e ka nis. Po, që e kum nis qep, edhe jo më konë tepë, unë e kum gushëm pi didin këtë nere. Po. A veden, që i ka pos ato tepër me një me nellin, që e ka pos këtë... Shmidhona në za plastit se ma teshin tani qep. Këti që e qëtë... Flasterin. Flasterin, që e ka pos në faqe edin. Po, Nelly, po. Që e ka diçka cute kështu. Po, dhe me Kellen që e ka atë kongën, që shë e ka vre? Po, a për mënën ti që kjo është nostalgji ma shumë për ty se sa që diçka e re? A për kupton? Nostalgji, që ata dhe po është ka evolut... Na është asë është për krejt që kjo që është për ty, a për din? Po, që ajo është? Se në njerës kanë metë shumë në qatë ja u ka thy qaj o ko, apo din qaj loj muzikës edhe kanë me të qaj vibe, a mua jo është in the past. Po dhe, jo, unë e kom që trep shumë, unë mas shumë te, bilejmoj shumë për gjithë sta old headat, kur ti kom reperat mat vjetër, e ka një farë tendence me hate on new school, apo din, me vibe-in e di trepit, unë e du shumë, voljen e re, trep nga i te për shumë. Personalisht e kum vrejt e ka një qasje, pak ma, jo vlo, abeden, kur të ngojën butën, luj njëre, a ty të kisha pas qef me të po me butën. Buta është shumë nice, pëlqen shumë muzika e ti. A edhe edhe kështë kishë shku shumë, rrugës të ardhë me kërë, kështu të ngu, me hinë trep të intervistës, edhe që më ka pëlqy shumë që është përshtatë shumë me nej vers në për kong R&B që saj natyre, paka shumë që shekite, është Vic Papa. Oh, Vic Papa është shumë i mirë. Vic Papa njeri është the best. Asë një kong të keqës e ka bërë? Asë një. Asë një së në dhu që kjo është trash. A menon që e ke menu nejherë? E se pas në mendu kur. Se di e kom pasi ma të rritën ato dhe së m'ka shku mendja. Po dhe a mu ishko në shumë interesant. Për shambull në qitu me talqë univers të rrude. Nej, se kjo është too perfect edhe qështo. A vëdin së pëdi so, po me konë me ta jep një vers të që kjo për shambull, me nëjë që e kishë bo halo ma... Ngo e ti trejen edhe të mandej... Hajde, qita është të jelqojnë, a te kryna rrude në soft, ja po ma ogo në kryeso, a vëdin këto s'kom zamër me nëllë në gjyst, edhe mësë me ngu. Shumë ako nge mirë. Mrena kodja shtu hat, ti umlune dhe mqetësën e mërët. Po du me di qa e në gjendje me boti, show me your good side, show me your bad side. Nësë mle me prit mu asë një sekante, piharoj garet ku që tjetër s'po vlen. Kur pe kom mafer, po ma lun që shpillun. Me to kisha fytë të natën, kejti kisha po me to, ty ti kisha von të nët. Nësë s'jeme na ikon, would you be my high? Edhe rude edhe soft, mrena kolja shtu hat. Qikjo mrena kolja shtu hat, shtu perfect. You're so good, I'm so bad. O shumë simbol, po shumë. Shumë simbol. Mrena kolja shtu hat, ti umlume dhe mqetësan. You're so good and so bad. Se di edhe biti është shumë i mirë. Shombre edhe spoti është, oh, I love you for this. Ta mon, faleminderit shumë, e shëtë nevojshme me të falenderu për një me që na ke pru një qëse sani. Unë e desë për qëse muzike, bre. Edhe sështë veqë kjo është edhe... qëre, dorën zamër, let's be real. Rude and Soft është top. Si projekt, si kong, si gjithë shka, qysh. Është servu, mirë po ma e mira e rinës, konga ma e mire jotja për mu është më redithe. E du këtë kongë shumë, ta është të regoj historinë, saj kongë. Apo a, këtu reflektua? Kështu e menu qysh me ta tregu, se qysh mos me t'inglu si stupid, ose si... Jo, mos ta një. Butol. Kena me t'inglu stupid, sigur, the whole night sa jena t'u folë, se une ka njerë edhe une i luga, veç kër të zhë vetën. A, ka ndodhë me... Sa pa lidhje këm folë, t'u thonë, ha?
atë ka ndodhë nëjëherë me pa ondër nëjë kong? Me pa ondër nëjë kong që ju dalë, a që... Whatever, kong. Jo. Po është si thengë që sënë shë ondër konga është? Jo, mund është me pa ondër. A pas qyre, a që ka sënë shë ondër? Pas qyre. A telefon? Telefon. Telefonin sënë shë ondër, unë e freke kom kuptu që të sanë? A sënë se pas në pa ondër telefonin kur. Jo, dhe? A mo qëtë kong e kom pa në ondër. Dhe më thonë, melodia e kongës non stop më ka përsërit në krysa e më konë gjëmë. Edhe kërëm qurë me njës të thonë, e harrova një herë si ide. Qysh, e harrova komplet. Para se me dollë mereditit i e ke pos si vizion në ondër. Si vizion e kom pos vinë melodike. Dhe më thonë, jam konë të e kënu në kry tem non stop, wow. non stop. Edhe si në boj, atëherë punojshim të një, e kemi pos studio në shpet. Oh. Edhe për një bit poshtë. Ja nisi shky bit i kongës Meredit. Edhe për ja bëj thashe kujtë është shky bit, qështu qështu, thashe kom vinë melodike për ta. Ua, wow. E qysh prej... bitin të e gjetet në gjashëm tani me... Jo, veç melodia e kongës e konë, kuje, I'm drunk and lonely. Ua, wow, e përqa, e dishysh, make sense, po ka kuptem që ka pëthu se shumë e ko qatë vibe, kuje, I'm drunk and lonely, dance with the saints, I'm single, është, unë e natën e para me në i qitë sanë, unë shtë në tri, natën vonë me ngu, some jet good vibes, some jet bad vibes, shkjo kongë, se dipsa. Op. Po, e din vare qëfar momenti jam të engu. Po, a mo edhe ta dikton disponimin tën, që ajo është the great thing about this, nëse jetë u një some type of way, kur të ngon këto, ki mu një some type of way ndryshe për i që shketë u një, po. A beden, që kjo po menoj që është sani kër, that's what art does, great art, unë e menoj. A beden, nëse ta dikton, qoftë edhe nëse qëten depresion, qëten se ka... Pak ka rëndësi edhe mënyra se qyshe interpreton kongën. Për shembull, nëse ti e tu e kënu kuje, I'm drunk and lonely. Nëse do me e kënu happy, mund është me e kënu ndryshe. Mm-hmm. Po nëse do me e kënu si ma sad, apo den, e kënon ma sad. Mm-hmm. Dhe tani të ti mund është me e vrejt, a jam kon e lumëtur, a jam kon e mërzit me kër e këm kënu kongën. A jam kon e lumëtur kër e ke kriju më reditën? Jo, nuk e di pse. As jam kon, a? Qështë jo, e hondë të unë? Jem konë të kalu me në do faza shumë që dyqë me tjetës. Apo a? Të rritë. Me qëka ishe të përbo? I guess. Sa pa ta dollë për i kompanis, e lash muzikën krejtë, së isha On Records. E që ndodhi me On Records? Ti On Records ko ke komë para prakisht. On Records ti ke morë komët. Realisht për rinën kena generalisht publiku, po. Se ma herët... Rina e dhezt o shko në records. Në records, po, atin që i kom pas kongë ma dhezta që i ka ngu krejt fix, njerëzit. Në records po. Jeni kon, Te Fero, Fuego, kushu kon tjetër. Kida Muziku, Getinjo, Qel me Arushën, ma vonë ka pas artista dhe tjerë. Qysh ke periuda në On Records? Non Records kom kalu shumë mirë, me tregu drejtë. A është e vërtit, unë e kum një sanë për On Records, artistat On Records, bëllë bashkë në kohën kërë jekon të që si janë kontratat që i keni nënshkru, pëden, për qindje keni morë shumë pak, keni morë veç roga në i sanë, së përdi sa jenë konë faktuale, a je pagu sa duhet gjatë kohës në On Records, a je një shfrytzume? A dhe më tregu drejtë, nashta ata e kam pas qëllim për me morë ma shumë pare, po për mu së është konë shumë rëndësishme me morë pare. Apo kuptan, unë e kom pas një vizion krye dhe... Po! Kom menu që kom e bo me ta qatë vizion, me arrit qatë sen. Po, adin, thjesht s'na ka shku shumë. Qëre? Se kemi pas tjetër lojt zhondrit, masane unë janisa me... Mi studiu kong të mija që jem të i bo dhe thash, wait, se që kjo sështë që apo du me e bo. Apo din, nuk është që kjo vizion një. S'ka pas të bëj me material? Me pare? S'ka pas të bëjmë? Jo, me s'ka pas të bëjmë. A jo? Nuk më interesan për atë, me të regu drejt. A jo? Po, a qëta është kur të këshyrë më rapa? Po dhe, po kur të këshyrë më rapa? A menon që u konë pak, u konë shumë, u konë të manë, so ke morë gjatë periudës kur je konë të kon... potencialisht në pikën matë nëllë të karierës? Pikën matë nëllë të karierës, unë i konë pas në ashtë atë 200 euro në gjep. A po, a? Po, ajo është okej, okay. Unë e prapë thëmë, sa kom kalu te për mirë atë, kom kalu edhe keqë. Qa ta dhe?
Po, ato të këshijat na nuk e kena plan me i folë, sot, se jena... Jo dhe që ata, jo, na kena mi folë krejt qëka të na foljat. Po dhe, amo, adin që është trip i rinë, që i kjo ndodhë vazhdimesh, ndodhë dhe me, se di aje part of kështo hip-hop culture, pjesë e hip-hop kulturës, po folje shumë anglisht, në falje njerës, po, abeden, po ma tashni, po, sëm pi ike. Tripin me Birdmanin, me Lil Wayne-in, adin? A dhe me tregu drejt, nuk e di. Nuk e di. Nuk jam pjesë e kulturës. Nejse, po du me dhonë që është një farë tripi që gjithë e morin si pik referente Birdmanin, i cili u konë menageri Young Money, u konë label i ti Young Money. Po, pëdhen, e di. Ta i ga Lil Wayne i krejt ta. Nicki Minaj. A i akuzohet ta shte për shumë që këta artista te për të mla i ka pos, i ka pagu shumë pak. Ja ka ebë veç një copë. As copë, në ashtë ta një lukë tortës. Po, që ka përdu me thonë është që kur je entuziaste në karierë, kur je në fillimet e tuat karierës, mas pak të në ashtë ta karën si që ajo, ti ki nevoj vishë për një derë, një opportunity, një mundësi, dikon me të qelë edhe ti me show yourself, me ekspozu vetën, me po tjertë, njëherë vishë me të po të vynë. Po tani tu rritë, e shë që hej, pak pare është ma mirë se heq pare. Po shumë fom e pak pare. Nuk është okej. Okay. Tani janë nisë thu, hej, abeden, unë po dalë në rrugë, po e marë të në kitë vëmendje, të në këta njerës për nëllën. Pa gjumë në për aeroporta, në për venet ndryshme, të shku prej Sarandës në Ulqin për një natë, ose prej Ulqinit një stogë. Imaginoje, po. Abeden, është pon... konë shumë sa e lëshme o konë. Po dhe, po edhe nuk tu ka shpagu. Nështë ta tu ka shpagu me ekspozim. Se ti e kon si brand, si emër, e kon të uzgjeru kështu me impact në audiencë. Mirë po, në të ardhëna, mas ne, është një farmonimi. A beden? është një farmonimi, po, e vërtet është... Se tu i ku mu 5 vjetë, 10 vjetë... Disi shnihesh sikur jenë, sikur ata janë të të majtë ty, a beden? Shnihesh independent si njëre, nuk i shumë liri, a beden? Amon. Po prap, une, pa marë pra asysh që kam bo, une i fali, edhe publikisht, i fali, edhe pëse s'kom pas në i kontakt me ta mo. A kam bu një trona? Jo. Veç puna... Unë e pëtham, i fali kështu... Që ta është masire. I dim në asene tona. Po dhe... A pëdën? Që s'po dhe në me ndo me më. Normal që s'mu i me ndo. Po nuk... Po kom pas edhe sene të mira, për shta i fali. Ke bo shumë tripa në records. Edhe për mirë dhe për kështë. Qëra, unë e rina që u rej mas shumë që më ka pëlqy mas pak të ju konë non records, po tashti kjo është veçmenimi jem, se ti më nëshme thonë non records u konë për mu trampolina. Po, apo normal. Tën, po për shambull kur ta njën ashiqare, e di që kejt i këndi, e të mërshme. Po të gjelëza nuk ashiqet ashiqare. Po dhe këto për menon si des tash. A mo, edhe në folën o më herët pak, o, që farë, zdi si repere, më ke më nushëm. A elshove videoklipina? A? Elshove videoklipina? Po elshojna, apo do me elshu? Jo. A? Ashiqare, videoklipi jo i të mërshëm njëri. E di. Ajo është. Abe den, krejt qka zdu me ko. Mu më ka dok, wow, far videoklipi fort. Po dhe, po dhe. 17 vjet, 18 vjet sa i kom pas. Op. Hej, anamet, u, mereditën. Te mereditën me atëm na. Po. Qka ketë, a ma kalzove ketë storjen? Ta tregova historin që shekom një që atë melodin kryjë non stop, nëndër. Po, nëndër e ka po, e, a disa për mu, qërë ta shumë po foli pak si fans, se për një me fans jam Irinës, o vlo. Fans Irinës prej vitit 2000, so për bjen? 21. Pej 2021, të se, qëto asë të sëmë për qenë qaqë. Cila është? Për e mrapa. Nice është. Nice, vë dhu është ta? E që nga ma vonë. Po mdohët, po ta jep, po ta këthen një memorje të keqe. Që kjo, po ta këthen. Hej, njëri, a di që kesh të thonë mëre, po, a din cilarin është për mu, që shekun këqiron, nashta nuk ka pas në dikem shumë, po për mu që shekun pas se from the outside, në audiencë, shumë e rëndësishëm edhe këndvështrimi i audiencës, ka njëre në mblerësojnë, a? Jo, na që jena pak, po shumë e rëndësishëm prej lidhjes me Simboj. Prej kur ja ke njësë me Simboj, që je ke hinë lidhje, unë e kumë po një rinën në cilën unë jëmë fans tash, të me thonë,
jëmë bo fanë si joti, tash, a koli, a ke njës më herët e, a ma vonë, apo thjesht i karo që ashtu nuk e diveq, a menën që kështu vlera artistike, të ka jep vlera artistike, simboj, lidhja me të, eksperienca me të? Unë edhe kur, para se me, me taku simbojnë, e kom bo kongën Fly me Fuegon, që u konë shto chill, pak stili jam, apo din... Qishke? Ke qel të më thy, o kërveç me ty, gjojnë të ndore dhe vesh të kish. Kjo është fire, ba... kjo koha... Shumë është e mirë. E pas në arru, kjo vikrësore. Edhe e patën lënë si kongë, kështo hajtë kongë. Edhe kemi qitë Gjigjin. Told you I'm a Gigi, baby. Qere, qkjo? A veden, super konga, let's be real, told you I'm a Gigi. Për që ata, une, kërë më thëni, ja, kamer, që shtu pëllypët, jo bre, se më nëshme bu kong te për komerciale, që rok audiencë te për të madhe, dhe të njëtën ko me bu te për nice, e Gigi om do këtë te për nice. Është shumë pozitive, shumë pozitive. Vibe, it's a vibe, a veden. Up. Edhe ashtë që keshë të regu, edhe e lam atë kong si për trip. Kupton se dhes kjo kong është nuk është kong për klube whatever. Edhe po e ngon simboj çat kong. Edhe po thot a jeni normal, pse sini tu ja çit çikës kët kong, kjo është super kong. Ç'kjo është Rina, ç'kjo është stili saj, ju duheni mja ndryshu stilin apo din me kthy ka vetja. Po du me thon që ka pas shumë rëndësi çajo çaja ka thon. Se mas anë jo, ja kum nis me menu, kum thon hey, Abdin, ky to e dit për mua më mirë se sa unë çe po di për veten. A shisore edhe? Edhe ja nisa më ndej me bo muzika pak ma qysh mbelqejnë mu. Po do me thonë, e konsideron simbojen që t'ka... Se dorën zamër, une sinqeresht, prej jashtit që nuk e kum ditit që te e ki që t'potencial më rana, kur t'kum po ma herët. A vëtën, nuk t'kum menu që shto, t'kum menu krejt në dryshe erin. A vëtën, krejt tjetër lojt të artistës t'kum menu. A vëtën, po me kalimin e kohës, ti e ke pas zhvillimin ma masiv, zhvillimin ma vizual të mundshëm pe kejt artistav. A vëden, se kryesisht pishohëm papin. Tup, tup, het tani po me që aty. S'po zhvillohet. A vëden, po ka one hit wonders, po ka artista që kam punu shumë, po dyqysht nuk po shë zhvillim, unë që ato lype mas shumë të të një artist kur të ngoj. A vëden, me mja pak emocion, pak... A vedem pak onën sexy, rude and soft, pak kreativitet, pak dashnin, me më kalzu pak edhe kur që është më njës, qyrë është në pasyrë edhe të vjen tuk prej vetës, edhe që aton, pak me ma jep, a bu pëtën se si e të unë i të nkonë me fleksirot. Na nuk një om gjithë dit, e kjena nej dit që om depres, nej dit. A vedem, e ti mas nej, e konë, mi ke jep kej tripat, ndërko, a vedem, kom në mvlesu pak më fillim. Kështu si artiste. Qërë, une e kom pos, e kom dit mrena, që njerëzve kom ju pëlqy. Apo? E kom dit kështu inside of me, mrena me jetë flatë shqip, që kom ju pëlqy njerëzve se e kom dit që kom e pru next. E kom dit qëfar plani e kam, edhe e kom dit që kom e pru sene treja, edhe diçka me ngjyra që thojmë, na, që thojmë, që thojnë Amerikanë, jo në Amerikanë, se nësë jenë Amerikanë. Po dhe po i kanë të shprejet. E kom ditë që kanë me maja prospektin që e meritoj, si artista. A po? A jeni gjithë që ashtu a? E jom një mrena me edhe kër i kom po mesajet negative, kom thonë, okej, po presë edhe pak se edhe pak kom e ndryshu. A je krenore me vetën tash? Jom happy, jom krenore me vetën kër e bëj një kongë të mirë në studio, edhe thëmë, nashta që kjo kong e bën momin edhe babin me unisë si kur e ka një qik shumë cool edhe kreative. Nuk e di pse e kom gjithmonë mendje e kom momin edhe babin që a mendojnë për qitë kong. Apo? Po. Do me boni mersi persona... zot arsyës. Ata janë zoni arsyës të ti. Po. A janë kritik ndaj ti e? Janë konë fillim. Apo? Janë konë shumë kritik. Po masa ne e kam po që qika ju ka rritë. Edhe pitinve dhe vetë sanët. Edhe kanë thonë, okej, po ullem edhe po e shojmë qiken ta me të urrit, qa po kryon, qa po bën. A shi qare. Te, kër e ke fillu, ty të njohëm kështo, generalisht, audienca na që po menej krejt popële, po besoj je ekspozu për hirtë të parë, edhe je konsideru, edhe konsideru është alo si reperja e parë profesionale, a beden, do me thonë gruja e parë, që e kena bo na
tu bo e kena po tu bora profesor. S'po voli mësimi më ma herë tu kon. Po. Shumë më te. Po prej që abeten Gen Z nuk e një mësimi më. Abeten Generata Z 2000-shat tek ne. Jo, unë s'e kam ditë kush është. Po de, I didn't know. Abeten kur masa ne e kom pa që u kon super e pere. Po. Abeten super sana që kish pa. Po na për herë të parë domethënë kena po rinën tash ti kur reflekton në retrospektiv mrapa. Edhe shë e rinën që ashtu edhe shë e rinën sëd qysh si repere e ke po vetën është diska që e ke bo vetë sa me si lëvizje marketingu me hin treg masi s'kena po na ma herët me kon pak ma sensacion është diska që e ke ndje apo e ke bo vetë për se di unë jam artiste jam këngëtare edhe mund ashtë anesër mund është me mpa të bo rock. Apo, ose mund është me mpa të uknu diçka tjetër. Shkura, pak po do kështë si rocker, ta është i op, ta më vëtë dzeza ti kështë pos ma i ca shumë nice. Thanks. Op. E kom blej për intervist. Apo, a? Po. Nice, edhe farmir ka ti pate, fire. Thanks, ku thanks. Ku i ke gjithë? Ku i kom gjithë, që ajo është ripi se menzi kom gjithë këto farmir ka, kom shku gjithë ka në përbot, kom lypsh kom gjithë, jo, në Kosovë gjithë ta. Apo, a? Po. Ti, për në apëshem, kushtë thot që të Kosova është to, së shtoke mundësive. I ka të senë, ku? Edhe tatuja të najsë, a i ke shtu? Jo, së kom shtu asë një mu... A i ke posë shtu, a? Kredi kom posë shtu. Që kjo është e fundit që e kom bo? Tila? Kjo këtu. Qa ki? Kjo është sholjarë. Ok, është arabisht e shumë, është përgjyshin tam. Apo, a? Po. Shka shkurun? Se kësha thonë, a vëdin? Që është diçka... Po dhenë me majtë personale. Po, personale. Fair enough, tamën. Rina si repere. Okej, okay, Rina si repere. Edhe që kështë thonën e nashtë anesër bëj rock, si djet. Nëse manin zemra me bo një kong rock me u tranu në për studio të knu, e bëj. Se kom naj problem. Kur kom hi me bo kongën rap, faktikisht, ja ka njës shumë veçkat. Një shoqë që jam, ja, ka pas qef me bo rap, edhe ka shkru kongë. Edhe po me interpretu kongën nuk ka ditë. Edhe unë përja bëj, le ma mu, thash, ama mu tekstin, thash, po hitë po t'kallëzojnë studio qysh dhëtë me bo, unë e pa bo heq, po veç hajt artiste, këngëtare, nështë ta del diçka. Edhe janë i sa one, getting many some petties in every 2 weeks, I don't listen to your whack shit, it's too weak, diçka qështu u konë teksti. Edhe po bojnë producenta, tha, e, duhet ta gjithë qysh ati me bo qitë kongë. Unë ja bona saj qike, së thash adin, thash, ti thash të regam, a më i me përdora jo? A përdin, tha po, tha më stanin, tha bën, edhe një me o konë prej që saj qike, s'ka fillu që kjo... Rin, tash ti karriera jo të si repere, kryesisht pej versit pornas, a pej herës por, kur t'kena po, u konë e ndërlidhën edhe me tajnën, a jo një janë isi pak mas teje, a mosit një i të nkojë një konë, po te e kështu saj përket periudhës kohore ti e kone para, apo? Po. Ti ke dole para. Po. Tani me njëherë, dyqysh se natërshëm janë nësën si disa, si subliminal, janë nësët mu disirat. A menën që qaj e periudhë thashtë e lidhët shumë. Si të menë i rinën si reperëm, lidhët me që jetë disirat me taj. Qysh e ki vajbin me të tash, a jeni cool? Unë kom të regu edhe në intervista ma herët që s'jem taku na jarë me të njët. A si jeni taku kora? Jo, kor. S'kena pas na i takim. E kështo, atë qështë i ke këshyrë, kër e ke ngu muzikën a e një nejhere, që t'ka bo, e ka pas nej rasht për ty, subliminal, ose direkt, ndo këtë s'ta ka përmene emrin? Jo, unë e kom bo disa direkt. Apo a? Cilën e ki dis direkt? Ilegal. Ilegal? Po. Cila ke ilegal? Të qira që në konë asë një, heq asë një nuk e konë dis. Apo a? Ilegal është konë kështu, vishë dhe emrin mja përmend, që shukon vajbe në qatë kohë kër e ke bo qëto? Në për cika e kon të... Shumë pressure ka pas. Po, a? Ka pas shumë pressure prej shumë njerëzve, prej shumë... Faktorve. Faktorve, po. Prej njerëzve të industrisë, publikot... Se di, une, ndoshta e ke vrejt, une se kom pas asni përkraje, prej asni artistit. Jo, bre, as shumë interesant. Asë një heqe, po kjo, me krejt artistat e onë rekord, su konë që shto. Po, nuk e kom kuptu pëse. Dyqysh,
on record s'ka pru artistat mirë, që tash kanë shumë famë, apo dënë edhe kam... Muzikën e ki? Po. Pa morë parasysh që kanë... Oshtë edhe Kida, apo dënë edhe ajo, po, ja kanë njësa aty prej startit. Oshtë, emëri, si të përmen Kida, krejtë e din kush e Kida. Nuk e kuptoj pse u konu rejtja, a për çka... A e keni të jatë ka ardhë pej kompit tajnës ty që ajo rejtje, që ajo energji, që t'ka detyru me bu që ta? Unë nuk e kom pas, nuk e kom marrë shumë seriosisht, me tregu drejt. As një, as prej Melindës, as prej Tajnës, nuk i kom marrë seriosisht. E që kjo... Unë kur e kom marrë seriosisht, është kur ja nisën me përmen shumë fjallë. Ja nisën me përmen emra, po kuptan? A ja nisën me përmen emra? Po. Ku të përmenën? Nuk pëm kujtohet, po, sakt. Po, amo... Amo kam përmend emra, dyqysh... Qysh folti për mu, kur të se din kush jam, asë më këtë akuna si, e njëta. Edhe me Linda e ka poshë qëtë vajba. Njëjt, apo din, oh. Se kena poshë qëtë një njëjt që me dit për mu, na i sen. Pse po rren. Okej. Okay. Apo din, op. Edhe normal që une, si repere që jom kon, op. Jom hi e kun bo kongën ilegal. Okay. Edhe këm thonë, fuck it, është e fundit, edhe... Qërë, po heki une... dorë prej qëtë në senëve, se diqysh jom kon për mu si 17 vjeqare, Okay. Njën konë tronda. Okay. Ashtë i qare. Qërë, qëtonë qa poshë, qa ledzova, mu së mu dëgë direkt, kur gjë. Mu mu dëgë një sen që i përshtatët krejtve. Jo, është ako, pjesa e dytë. Është pjesa e dytë, a? Versi i dytë që është, tamon, që i kom citu qita, tekstet, ha? Po. Jo, kjo është konga e dytë. Te ilegal, janë dy versa. A, okej. Okay. Unë kom dollë para juve të therëm mami, këto barbika, piqej nalt, se... Najer. Me, se me bon... Piqej nalt, po shkërun këto, ta shkërlirisa të kanë po. Këpë i këse tekst të shqep, që i kanë morë. Që të samë pëgjenit këtë? Që të njën Spotify bre me tekst, zdi sa aja praktikon te... Po, him... i kam shumicën e kongëve që ashtë. Shtini me tekste njëre, po. Se po ki qaf edhe me këqyrë sponijët, ka njerë shumë sakt, kur ki qa me thonë në kongë, e shkru në Spotify. Ah, nice one, qëre, sum pas ka shku ma erët menja, ka, kur fullim pa lidhjen tekste, se qesin e, që kishe, yeah. A veden, kom thonë diçka nice, po t'i sveden, ka, farpisa, kuku, farpisa, ko kanë qata që e bujnë që të sanë. Ka, kom ju mojt për gjithë, ma qeli një trep një detaj të ri, rina njerës. Qëre, unë kom dollë para juve të therëm mami, unë e tajnën e pota një intervist, e kom pos një intervist me të s'dia të haro, me po të ka shfoq nashtë aty këto në ikon në TikTok, me pijama e kena pos, me ndreq me stolis bredhen. Edhe bashkë veta, për tripin tënë, me rinën, rina thasht, nice njëri, abden, e pa të qasjen shumë pozitive, tha më pëlqen, unë i thasht, nice rina, është, abden, let's be real, se menuva që e ko, po tha, dhe mu më pëlqen, abden, po tha, me tha kalzu, është e pa besush, me tha, po, së është konë e vërtet, qysh, abden, që ka thonë ajo, e kom pa, së është konë e vërtet, as pak, a po thu që, unë e se ka... kom dit as kush është ajo, apo kupton, ti qysh mundesh me thonë, ka ditë që e kom unë kongën, s'm thuaj se ke ditë. Wait. Ajo ka thonë që unë e kom ditë që ka me dal një reperk. Apo kupton? Jo. Ajo ka thonë që e kom ditë që ka me dal, kishe unë e kom ditë që ka me dal një reperk edhe të bëj unë kongën para saj. Jo, ajo edhe jo, ja bëj një dis. Po po çashtu ke. Jo, s'ka thonë. U ke interpretu. Nashta nuk i ke përcjell shumë mirë atë në karirën ta me dhe Tajnës. E, nashta. Edhe se këpton në tripin. Po, dhe kojnë sa amot, sa ta spjegom, enlighten me, illuminam pak. Okej, okay, po të tregaj që nuk është konë e vërtet. Unë se kom ditë kush është konë, në e kom bo vesh për trip kongën. Po. Udin, vesh për pik qefet. E që ata, nashta pas ka detoje tjera së qëra. Ajo e pat, kërë më tha që ashtë të... Be dhishish, real, be ja, fucking for real. Po, dhe nashta ti din diska ma shumë se onë cilën së përna kalëzën. Po, ajo që pa qasin ke shumë nice. Tha, abeden, Rina shumë mi, e mirë, po u lidh, tha u bo që ashtë të tani u... E kuptej që tha Rinëm se ka menu se u ndërlidh që ashtë të puna, që rëmë ropa, që ka po del. Po, e tani kër e posh reagimin tënë në Instagram, mu dëk pak më ne më thash se... Abeden, ajo e pa qasin pozitiv, si më janë zirë jashtë kontekstit. Abeden, se ajo foli shumë mirë për ty, tani dhasht... Be for isish, real. Apo kuptan, po dhe komedi që shë aki tripen me të, apëshe, po kalzëm bë njëre, kalzëm të së qarojna. Qa me të kalzu? Kalzëm qa të ka botajna. U bo shumë bos që kjo tema. Then... Op, për te kalojna, op, edhe mu bom shkoj njërë vasë të dëroma. Edhe unë seriosisht, muj me, gjithë shka muj me bo, për pos me të rajtë. Po edhe dhe... në intervista gjithë jem dalë në ashtë aon ma negativja se e kom thonë realitetin. Op.
Apo kupton, dyshysh s'munesh me mu, me si jojna. O njerit, qëto drama, po dhe të munim ta përçata unë e... S'kom qef me bo drama, unë ta kalzoj ftyr qa menoj për ty edhe I don't care. Nashta përçta nuk jam shëshni me shumë artisa. Apo, me këtë s'ki shëshni. Po, s'mun me name drop, ha? Po... Jo, thjesht e di që Kate mi ngojnë kongët. A ti ngojnë, ha? Krejt. Krejt mi ngojnë kongët, se qes kongët mira, edhe ka nevojë dhe ta me një kongët mira. Apo? A pse nuk më përshëndet në rrugë, apo den, ose pse nuk më thu naj send mirë, ose naj koment, ose naj follow. Po, s'dush me pas nevoj ti me të Nuk kam nevoj, amo dhe... jemi të njëjtën industri. Po, nuk jemi shok, what the fuck. Po pak e munem, pak hipokrizi ti me prit njere. Ta shqyshune me uni, pse me uni awkward, kur jam me një koncert me ta dhe mos me di qa me thonë se, vala, s'm ka përkra. Po pse me post ti qatë ndjesi bre, pse me post nevojshme ti me të përkraj, dyqysh se ka obligim, së menej që e ka obligim mu me më përkraj, qëta është ti së pëdi. Berati me dhonë jo, se berati ne kam, po se ka obligim, as berati me më përkraj. Kërkush se ka obligim. A beden, dyqysh... Janë dësana, apo dhe në ma thela, ka industria e muzikës. Gëmë vërem, se të një e dhe në 100 se dhe në. 100 mi nuk i dhe. Okej, hajde të këshyrem pak. Jemi që ditëshëm, s'pa thamë që jam unë e ma e mirë. Jemi krejt që ditëshëm. Hej, e pse ju ke këthy klobave ti kur ke thonë që nuk bëjone, nuk nëj mon kloba, unë jam artisteve që koncerteve, që janë downgrade për ty, do me thonë, klobat. Ti tani e shku prapë ke kënu unë kloba. Po. Ona e kom lënë 2 vjet, s'kam punuar në për klube hiç. Hop. Për arsye që kam pas problemet e mia, e kam pas nuk jam kon mirë mentally apo den. Apo? Jam kon ma kam pas më shumë stres, kam pas frikë kur e kam taku dikon tri, atë ne kam pas një far ankthe. Apo? Mer shumë njëre. It the worst ankthe po të sahaton kanë era pa shaz. A din ti më po me po zemrën tonë tu tre kështu në majic? O, zë, o, zë. Derin qatë pikë jëmë konë. Apo, a, o, që farë mundi. E vone kom kalune për një që si periude shumë kom hekë. O, tash, ato sërë më kujtojë të tutë në thëmë ishola se për jetë të japet. Se e kom një farë krize, thëmë, a, këthejhet mëre. Halo, e kom traumë. E di, është traumë. Të me traumë forever. Apo, dhe në kime posë në kry në stop, sa që janë isme tre zemra pak ma shumë, sa që duhet. O, që shumë ishe, të qëfar tripi u kona jo, plus e famshme, plus artiste. Masa ne e kom pas edhe një problem me lëkur. Apo? Kështu, nuk janë kon aknet kohës, janë kon, është kon një farë problemi, një farë bakterje që s'mkallon rahat non-stop dhe më thonë e kom pas ftyrën të merë njëri. Apo? Kur desha në publik, kisha frikë me dojlë se e disha shumë mirë që apo mendoj njerëzit. Nashta, apo din... Kush ka pas probleme me lëkurë, din shumë mirë që është stresi. Unë e kom me gropa pak. Zdi jam ujte me vrejt, tash skincare, skincare ma ka ndreq pak. Se femna jam po mi blinë do produkte, ti për nice, s'kum dit ma erët. Kur sa në zgum qitë, femna jam më ka shtin tripa. Tash ti, o, dhe isha qishto unë më reko këna facer, pas na potencial. E kum pas akne ma erët. Tash aknet kur teken të mesin si gropa. Po, unë e kom qatë problem. A po? A mos së është problem kë, problemi u konë, ma herët, mu për gropa së manin tash, apo këpëtan, a mo me dalë në intervjist, ose me dalë në publik, u konë e pa mundur për mu. Do me thonë, kryesisht e ke posë për shkak të pomjes, e ke posë për shkak të qasoj që... Nuk është konë veç aja, se unë jam njëna si person që së manin fort, kështu dalë dhe kom desh me orë pa make-up që të intervjist. Pse zveshe? Nuk e di pse, gabova shumë. Pas ke gabu njere, pa make-up me ardhë. Për një me a, po. Pas ke bloku, ta mon për pa make-up, ko ka kon tripi. Se e për cilë edhe një mesaj dhe me unfiltered. Se që ashtu pebojna. A për tani kur e pash vesh jenë si rock, ose si ma përpara, ta shë faket pe përshtati make-upin me... Ani, hajt në jarë tjetër, kur deki. Jënë konë shumë stres e shumë sene që pa të ndodhë që atë kohë, dhe ma ndihë edhe kjo on top of that. Rin, ti ki kong me so views a i ko mas shumë të... Ka nga me mas shumë të views a jotja? Qa e kom kështu shumë të famshme që i ka bot 90 milion është Gigi me Sinboy. 90 milion. Apo blim views a? Asni her, heq. Për një me? Se a një fund dhe më thonë është me rajt vetën. Apo a? E gjatë kuas në në records a kini blim views a? Ja, ase pesaj. Jo a? Jo. Se ka pas shumë që se zona për nej se ato janë konë. Atëherë kur jem konë në records nuk është konë tripi me blim views a heq. A jo a? Jo.
E s'ke bli as një erë, dëmë po. E 90 milion viusa organik ti ka morë Gjigja. Me e po ati prej ka i ka në Gukë Kongën, unë së këmë ditë që e egzistojnë ato shtete. Ej, ma herët që t'kallzova, 100.000 viusa janë te për shumërin. A përden po, se ka njerë pritëshmërit janë jemësu veç me i po Instagramin e ka mytë, YouTube-in e ka mytë, ka qitë standard dhe jo reale, apo kuptan? Po, që aja shumë sa një milion, po, 100.000 t'kallzova, një artist, s'pja përmeni emren, se mu kujtu që t'ashti, më thejke, konga i ka pos 100.000 viusa e kënojsh anë konë Kate Edition, në klub. Kur e ka knu, a beden, ta shi imagine e impakte, e kur ti merë 1 milion, 90 milion, e ku e kanë po, ku e kanë ngu mas shumë te? Gjigjin. Po. Greqia komplet. Greqia? Në Greqi nuk ka shonë sa... A je big në Greqi? A je shumë e famshme? Sigur t'je se edhe simboje, kur je kon lidhje me të, edhe a i kish pos audienca nej, unë prej... Qërë, dorën zamër, tash, ty t'ka njofë njerës për mes simbojit në Greqion e kum njofë simbojit për mes teje. Po, qashtu është ko, në shkonë si plus për po, dët. Po, 90 milion njëri. Po. Greqi? Greqia, Gjermania është numër një, që e ka ngu, mas Gjermani. Greqis. Zvicra, Anglia, Amerikë shumë ka pos, ka pos shumë njerës të ri që kanë hi me më këshyrë mu, ma ndej mas kongës Gjigji. E mëjtë me tol gjamë, Gjigji, baby, Gjigji. Ku, te për interpretimin për ki fire, për ki një farë pjep, një farë shkëllqime, pjep, një farë kurpenin, po thu rina është, dhe si zërina, beden, e që ato nuk po ta epsi cilë artiste, që të sanë. Maherët, kur kem me rinën, e diskutum të zona atje e qëllërumit, kur rina para se me fillu podcastin, i thash që rina është prezencë, kur të një, e di që është rina, e që ajo është te për important për një me rinë. Është shumë rëndësi për një artist. Që kjo kong njerës që ka vendos rina për herë të parë me lëshu, hala nuk është publiku, në ka jep ekskluzivitetin, me nëzis po pres me një. Kush ka punu në kitë kong rinë? A-Boom. A-Boom? Është producent ekstremi fort. Apo? Është ekstremi mirë, nuk cilat e di, mos më ka ndodhur më shumë një bit edhe ne mos më pas inspirim për një vi melodike. Apo, okay. Cilat i ka bë për këtyn e maherët? Asnjë. Create fresh janë, këtë çka më ardh tash janë fresh. Wow, pas që gjithë producentëria. Po. U, sek. Bashkëpunëtor. Nice. Domethënë që kena te për nice. Shumë sanë të mira kena me pru bashkë. Tash veç me i boomin një domethënë. Okay. Bashpunoj edhe me producenta tjerë. Për shembull, para një ove kom bashpunu me Zonën e kom bo një kong. Apo, a? Po. Nice? Nice, nice. A është konga e mirë? Qëra, Zonën është shumë talent. Apo, a? Nasha dhe ati si ka ardhë mundësia ala me shprej talentin që e ka. E ka qitë një album Arzonën edhe ka posë super, super po, artista është, shtumë të dhe pse i ka posë. Unë jam pak e fështirë, me punu me mua është pak e fështirë. Apo, a? Se i kam do sanët veçanë ta që i kërkoj. Po. Nuk i kom lona emër, halo. Halo, a? Jo. Mundem okay. A jalojna si do? Po, okej. Okay, hajde ngojna krejt edhe jalojna, apo na premton që kemi jalon, që ashtë të që zhvendosëm. Pashkaresht. Premtoj. Hajde. Së shumë rëndësi për mua emërë. Po, dhe sa ta, po, nice për... Nice guy. Vëllirim. Po, nice guy. Që kjo, dhe se, po, definitivisht që kjo ka janë. E disë sa ma shumë që ki me ngu, ma shumë ki me dashi vëshit po. Qa ta dhe po kom qef? Tash ngoje. Edhe instrumentali shumë nice. Unë menej që qa jo tani pe pucit te për, po qëten haloma... A vëdin, production values po ka shumë. Po a disë është veç mix, po ka... nuk është e masë rizumë, së është e përfundu, me s'ka masë emër të kongës. A jo, a? Si është është shumë, për, shumë i fort, A-Boom. E bën një farë projekti, wow. Se di e ka... A-Boom,
shout out për ty, tash kom me pas një sy e vesh të te, kështu që e ki përgjithsin tash, stresin e ki të performancës, kështu që po të metë në krysën se cilin fillem, që po është prezencë, po që ajo du me thuj tavolinën, du me thuj tavolinën, ashtu si ka dole që janë, po dhe, e për që ta për menej në isan related to that, a po menan, për titull, më në të me konë në i trip tjetër, a beden, që është, që e pucit krejt kongën, në nëzirë pun tash, tash po kam potut na pak, edhe me ja propozem, a beden, se përgjithsia mëllë. Po dhe, po di edhe qka i shkon, mundet me konë edhe naj fjallë këtë, për shambull, unë të konga addictions, kërkun s'kam përmen varsi, po, ose... Po, e qfare përmenon? Qfare e kinë mendje? Të që kjo kongë? Se di unë e ka një hemër që ditë shumë shumë, po se di tash që shambull me e bo kejtë në gjithë me shru, a menon që është menoj unë ty? Jo, që parë? You can't feel me, pa lidhje, jo, s'mi shka njere, që kjo, vetë që to s'ka shtu e menu, a di që shka shtu e menu, ne? Feel free, ape, edhe ti nëse. A pe kap vizionin, që po thamë? Po, pe kap, po... Me kejtë jashtë. Krejt jashtë me konë, nuk është rëndësi me konë të konga. Kur përmenon estetikisht, tani, mund është me bo kejt në gjithë, shkronja fjolla e parë, më shkronjë të mëve. Mendova, po... Si fuck with me, you know I got it. Që e kori kros, fuck with me, you know I got it. Se pas na po, bët, qashtu diçka, që shpë futi. Okej, ose Billie Eilish e ka, Billie Eilish e ka diçka kejt jashtë. Dhe më thonë, konga është tjetër, por refreni është krejt diçka tjetër. Psha nashat që kejt kon... Kejt jashtë. Ajde. Shumë gjatë për bika. Shumë e gjatë. Op, op. Po ma najzë që e ko që shtot shumë gjatë. Apo, a? Po, sa dhe... interesant, kretë në keshë në fillim për na ide. Edhe masa ne i dojnë, okej. Okay, qëre, a like din që shumë e në uvone? Tash mund është me shkru diçka tjetër. Po thjesht ideja po. Është qajo. A me ndoj që po më... A din që shumë e në uvone? Du me thy. A? Far bajota, mëre, ko kështë jo. Ju kolektivisht ko kështë bajota. Du me thy, që edhe një avirë. Jo, du me pi është ajo, se e menova. A fëse, shko dhe rega marjerin. Du me pi, najzë është, më bëllqen. Du me pi, ko ka po. Du me thy, gjet, hajt ta shkruj. Gjeni du... amër tjështë, ta shmasinëm. Me thy. Qëre, që shpo duhet? Se du me ty, du ty, du me ty. Hadi ti gjejm një 3-4 emra dhe mandej ja, e vendosim. Ja. Forej pas ke bosa to me vendosim. Zdo me thonë veç, më bëtëm edhe njëherë. Se kjo njëherë në fillim tha nuk manin shumë për... Pos manin për emër të kongës. A mo du me thy, po më do këtë shumë cringe. Ja, ja, pa, s'kena mu qupi i qëtuet. Qa shtë të pjalloj? Qysh? S'muj me të nem halon gjithë. Qa në gjithën po. Me bo qatë? Qa i trip më ka shku kështu në mendje ma herët? Apo, a, po. S'muj me të nem halo. That's it. Do me dhonu vendos. Emri i kongës të rinës. Apo krejt kanë me lyp në Google, s'muj, du me thuj tavolinën. S'muj, jo, s'kan me lyp. Qëre, apëshe, janë i... No, kuku, qa ku ka kjo? O, oh, kuku, a pe ma herët kërë më tha, su më intereson vendos që aty për që aty, ta mën... Po do më po thom, leja emrin që shdush, smoj... se në fund kanë me shkru refrenin e kongës në po de, Google. Po dhe, po algoritmat ta një punojnë për ty, ta gjenë, nëse është pik referente që e kanë lypë shëp, po. Edhe nëse e shkru, a disa dush me bu, dush me qitë tekstin të description poshtë, mas ne i merë fjallë të kyqe Google, edhe si të lypë ta që të parën, për që ta okay. Shumë important me shti tekstin, te description ku jap kredit, a beden çapo thon. Po, kreditat për producente, për bite, për këto, për tekst. Kush ta hapo tekstin? Vet. Vet a? Apo a? Si dëshish që ka një kong super depresive apo, e kom shkru vet. Apo a? A nuk jam, nuk po nina depressed. Depressed, po. Okej. Okay. Asnjë pikë po thjesht nice. Kom ngushu nice. Muzikë asaj në jetën time edhe më ka lidh tash. Po ke përmirësu. Do këshëm. Se kjo slej me oj, kjo teksti të mërë shumë është. E ku më këqyrë, e ku më gu edhe bashku më thonë ku shëqaj që e ka është këru këtë tekst. Kur jo mi e ku më po rinë, a thash. Rinë, a i këqyrë një kush i këqyrë në tekstet ta? Ha? A i këqyrë një? Hej, s'po më besohet që kjo përna në më vlerësoj ka që shto. Jo, jo, më përgjësir, se sa shu intereson njerë zë shumë. Se cilet mu më intereson tepër, kush e ka bo. Qoftë për mirë, qoftë për keq, hi e këqyrë, ja,
Kështu që rin, faleminderit shumë, unë jam kënaq për vete sot me ty, jam një shumë rahat, shumë kozi po get, edhe jam të shku të u përmirësu me kalimin e kohës, në fillim, që është e katërta herë, po menej që me e mira. Dëri stash që jam një mas mirë te, ke që kjo, kështu që të falenderoj te për shumë, që ke pranu me orë sot, edhe i ke hup një dy orë të mira. Edhe thanks. Një urë se kësha pas problem heqë, se edhe në kom kalu te për mirë. Për një me? Edhe e kom ditë që kom e kalu mirë, më të rekutrejtë. Apo, qyshe dite? Se kom pas nevoj për me pas një gazetar që të sfidon. Apo? Dishysh asë një herë, gjithë kanë do senet njëta, do tripat njëtë. Ty tjetë penal, po, veç me shti, ose alle ju, veç me shti në kështë tani. Dishka që a vezë. Po. Më bukëtan që del nga zeta dhe shojnë njerëzit. A shi gjare. Së pëdu as pak me në ndërsu tjertë. Po, dhe, ja, ta më bukë. E sidomos që une me shpendin e du shumë. Kushe shpendin? Shpendin, Lipa. Shpendin, Lipa me... Të shto, po, kanapea. Po, me kanapea, ato kaloj gjithmonë mirë. Unë del shumë shpesh. Kanapea, po, kështu saher në TikTok. Ajo është shumë nice, shumë cool, dhe ato e kom shumë dost. Nice. Gjithmonë i kom pas Samir? Nice. U dash me përmend që mos të marrin mediat që pinë nënversojnë. Jo, më re, mos tanin, shumë nice. Po, thjesht, kom nevoj me më sfidu dikosh. Po, bëden edhe ti e ke bo që të punë shumë mirë. Thanks, aje, po, sështë që të kom, a bëden, sështë që të kom sfidu, se mu ti më pëlqen. Apo kupton? Ti më pëlqen si artiste. Qure, me zemër e kom gje. Thon, une nuk kritikoj njëri just for the sake of it. Me thonë, pa pos përmbajtje kritika. Pa uni që është për mu kritiku. Apo kupton? Nuk e jepi veç hajt të kritikoj sa për... A beden, kryesisht jo qatu që i pata me ti thonë, ti thash, kështu që i fajmderit shumë edhe që i po i merë me sportivitet edhe që i po i pranën si të mirëqena. Shumë faleminderit. Ta shtitu i tu, falenderuna, back and forth. Më gëthon. O, të rritë njëra. Në ke fështuhe, në ke. Tu po sënohet. Ej, njerëz, nëse ju pëlqen që a bëj, ju pëlqen kontenti jam, follow, bërem pacolli në Instagram e kom me dy ija, në Facebook, bërem pacolli, po ashtu krejt kontenti jam që kjo video që jeni tu e po, është e publikume nacionale. Shkoni vesh pak më nalt, çore videoja ku jeni tu e kthyr, vesh pak më nalt është butoni me follow, e prekni follow nacionale në YouTube. Na gjeni nacionale videos në TikTok.